Në procesin gjyqësor në ngarkim të të pandehurve për vrasjen e Vajdin Lames e Eklodian Saliut, një dëshmitar surpriz krijoi reagime në sallë duke çuar në shtyrjen e seancës. Një shtetas Maqedonas, i identifikuar si Joshko Cervenkovski, u paraqit në sallë teksa nuk u sqarua nëse ishte si dëshmitar apo nën akuzë. Hyrja e tij ngjalli reagim tek të pandehurit dhe tek avokatët e tyre, teksa këta të fundit kërkuan nxjerrjen e tij nga salla, pasi dëshmia e tij prej vetë avokatëve ishte kërkuar me letër porosie jo fizikisht. Emri Maqedonasit rezulton të jetë përmendur nga i penduar i drejtësisë Luftareçi, që thotë se Cervenkovski kishte montuar bombën me telekomandë që u vendos në ashensorin ku mbeti i vrar biznesmeni Vajdin Lamaj dhe miku i tij Artan Arsi në 2005. Cervenkovski shoqëroi nga policia në gjykat dhe pas qëndrimit të avokatëve u nxor jashtë për të ngjitur shkallët e prokurisë së posaçme. Burime jo zyrtare konfirmojnë se ajo është marrë në pyetje nga agjentët e byrosë kombëtare të hetimit, por nuk ka një qëndrim nga ana tjetër në çfarë cilësie dhe nëse i është komunikuar ndonjë akuzë. Ndalimi i tij është bërë rastësisht në Rinas, teksa të pandehurit në proces mes të cilëve Viktor Bajraktari i Meraj dhe Emiliano Shullazi e kërkonin dëshminë e tij rreth deklarimeve që kishte bërë Luftareçi. E për këtë arsye, a i kërkoj edhe nga struktura e posaçme për të balafequar në gjukat edhe në dëshmi në cilësine dëshmitarit. Një tjetër dinamik në salën e gjyqit pak para si shtetasi i Maqedonas t'i bashkoj seancës, ishte dëshmia babaj të Klodian Saliut, që si pas Luftareçit, u vran nga antarët e grupit kriminal të Durrësit, me të cilët bashkëpunoi edhe vetë bashkëpunëtori i drejtësisë Luftareçi, ndërsa personat në akuz janë Viktor Bajraktari i Meraj, Emiliano Shullazi, Indrit Taulaj, Lulzim Berisha, Plaren Dervisha dhe Indrit Rusi. 92 vjeçari me problemet të theksuarë shëndetësore, bëri deklarata të forta e prekse para togave të zeza dhe të pandehurve. Jam Abedin Saliu, 92 vjeç, nuk kam për të shtuar asgjë nga çfarë kam deklaruar në dëshmitë më parshme që kam dhënë. Më kanë vrarë tre djem, Shkëlqimin, Arianin e Klodianin, edhe vajza më ka vdekur. Jam sëmur, nuk dëgjoj, me njërin sy nuk shikoj fare e me tjetrin shumë pak. Ju lutem shumë e nderuar, mos më thurisni më, nuk kam asnjë mundësi fizike të vi, s'kam as çfarë them, ju qëndroj atyre që kam thënë më parë, lexojini, mos më detyroni të vi herë të tjera këtu se nuk kam mundësi, ka thënë në gjykat babai i Klodian Saliut. Pas kësaj deklarate, thënia që ju referoi i moshuari u lexua nga njëri prej prokurorëve të çështjes. Një tjetër person i thirrur për të dëshmuar mbërritin në gjykat, por pavarësisht kësaj në rrethana që nuk u sqarua nga shërbimet e shoqërimit, u largua para se si të kërkojë në sallë.